Përshëndetje vëllezër e motra, ndoshta ju kujtohet kur ju kom pas thonë që ka ndryshuar ligji dhe do të merrni nga 180 euro më shumë në fund të vitit 2024. Unë sot dua edhe t'ju gëzoj, pasi që ky ligj ka filluar të hinë në fuqi, por ndoshta ju në tërësi siç e kemi prit, por rëndësi ka që ka filluar të zbatohet dhe kanë filluar ndryshimet në rroga. Dhe çka është më rëndësi ta dini, secili prej juve do ta vreni një ndryshim për që paga juaj qysh duke fillu nga ky muaj, do të vjen më e lartë neto se sa në muajin e kaluar. Nuk do të thotë që për secilin prej juve, pasi që kjo varet edhe pi paga, kush e ka më të madhe do të merr më shumë, kush e ka pagën më të vogël do të merr më pak. Ju e dini që shuma e përjashtuar nga taksat në Gjermani është rritur për 312 euro, ku e ka çu shumën totale në 12.096 euro për një vit. Që do të thotë kur ta llogarisht tash dikun po i bjen me këto rregla, edhe duke marrë parasysh që është rrit, janë rrit kontributet e sigurimit shëndetësore, shoqërore e kështu me radhë, e kanë nivelua 5 gati situatën, që do të thotë dikun do t'i merrni 5-16-20 euro në muaj më shumë, për këtë vitin dikun rreth 180 euro. Prandaj vëllezër e motra e poshtë të arsyeshme t'ju njoftoj që këtë muaj veç kanë fillu, kurse nga muaji tjetër do ta shihni do të jetë ashtu siç ju vin ato lance cetëll që i thujnë muajin tjetër, do ta merrni për gjithë vitin në atë formë. Do të ketë ndryshim, do të ketë rritje në të ardhat e juaja neto Unë ju përshëndes të gjithëve me respekt, Muhamet Bajram Mehmeti, kaleni sa më mirë.